të mundohem ta parafrazoj ministrin dhe të nxjerrë edhe ne pa ato çka i thanë në fjalën e tij të fillimit. Ky ndoshta nuk do të pret, por megjithatë në ndonjë pikë edhe mund të dakordohemi, por me motive të ndryshme. Ministri ju tha që ky ligj apo deputetët nuk do duhet të trembeshin miratimit të këtij ligjit. Por pikërisht këtë problemi, është ka deputet që do duhet të trembeshin dhe po ja hekni atë frikë. Dhe po ashtu, zoti ministri ju tha që nuk ka parti politike që nuk ju ka premtuar amnesti të burgosur politik. Tash nuk e dim ashtu e kyni premtim që keni bërë, dhe nëse keni bërë këtë premtim, kur e keni bërë, dhe a keni bërë në vendin që më shumë t'ja dedikoni këtë amnesti për në veri. Por, nuk do të mund të pajtoshe që kjo amnesti do duhet t'ja atribuaj, si që thotë qeveria, në rast të kohës se si që quajtë pas konflikteve. Ne nuk jemi tashmë në kohën post-konfliktuale dhe po ashtu jemi në një periudhë që spaku lufta shkrimtare që është bënë Kosovë nuk do të quaj nga qeveria si konflikt, po do të duhej t'i referoheshim si luftë. Pra në këtë rast, nuk do të duhej t'i referoheshim që amnistia për bëhet në raste post-konfliktuale, sepse këtu për bënë dy gabime. E para, lufta u qëkës, lufta e popullit shqiptar të Kosovës, nuk po konsiderohet këtë rast si luftë, por si konflikt. Dhe dyta që është më e rëndësishmja, nëse është në kohën pas konfliktit, po bëhet amnistia për veprat që kanë bërë gjatë konfliktit, apo pas konfliktit, për shkak se nuk po merren vesh. Si në kohën pas konfliktit, siç e referohet qeveria këtu, po bëhet amnistia, dhe amnistia po bëhet për kohën jo të konfliktit. Nëse bëhet amnesti për kohën çfarë kanë bërë ata njerëz, kohën gjatë konfliktit që ne quajmë luftë, gjatë luftës, atëherë të referohem që po bëhet amnesti për ata çfarë kanë bërë gjatë luftës dhe do dihet që aty falim. Por ky është gabimi i dytë që unë e kam hasur dhe jo i fundit. Kolegu deputeti Rexhep Selimi në drejtim në kohën ku i drejtua kuvendit edhe në cilësinë antarit të Komisionit për legislacion, por edhe në cilësinë e tij personale dhe të cilësinë e tij si deputet i PDK-s, tha që kjo amnesti mund të pasoj edhe me amnestinë e mundshme që mund të bëjë Serbia ndaj listës e emrave, nëse ka mundur ta parafrazojë mirë, listës e emrave që Serbia i ka dërguar në listën i ka dërguar në Interpol. Pra nëse ka qenë kështu parafrasisht, pra ndoshta nuk e di a ka menduar mirë kolegu Selimi as e ka menduar, por ka shumë edhe njerëz që janë këtu deputet që janë në atë listë, emrat e deputetëve që janë në atë listë, mesin e ty në jam edhe unë që Interpoli ka dërzuar, ose Serbia ka dërzuar Interpolit si njerëz të kërkuar, dhe kur nuk do doja që Serbia të ma falte, të ma amnistante, ato që farë kam bërë gjatë kohës, për shkak se unë nuk i kërkoj falje Serbis, dhe rrjedhimisht për desa nuk ndihem fajtor s'ka dhe shkat në amnistoj. Pra, nuk do duhej as të nxjerrën në këtë kontest që ky ligj pas ka edhe këtë përfitim, të cilin unë nuk do ta konsideroj as e përfitim. Dhe në anën tjetër, nëse është ky reciprociteti PDK-s le ta thonë për ballë Serbisë, por nuk do duhej që PDK-ja ta kishte këtë lloj reciprociteti për ballë Serbisë duke amnistuar krimin që ka ndodhur brenda territorit të Republikës së Kosovës në kohën e pas luftës dhe duke kërkuar amnesti për ata të cilët Serbia akoma i mban në listat e veta dhe ja jep si të tilla Interpolit. Nga falja apo amnistia mundshme, mendoj që ka përfitim edhe qeveria. Nëse parashihet që në këtë amnisti, në këtë rast, amnistia, të kishte amnistia dhe mashtrimi, normalisht që do të amnistohej dhe do të përfiton të qeveria dhe Partia Demokratike e Kosovës, për shkak se pikërisht kjo është një ndër aktet që ka bërë Partia Demokratike e Kosovës edhe gjatë përballë votuesve vetë dhe do të kërkonte të përfitonte në amnisti. Po ashtu, nëse është dëmtuar që me këtë ligj për amnistin të falje edhe spionazhi, këtu do të përfiton të shiku, për shkak se shiku ka ushtruar një aktivitet spionazhi edhe gjatë kohët pas luftës. Por, nëse do të kalon të këtë ligj dhe
do të amnistohen këtë rast kontraktimi I përfitimit jo proporcional I përfitimit jo proporcional I material atëherë do të përfitojnë këto të dyat por më lejoni të kthejmë edhe një herë në temë ne jemi kundër për shkak se mendojmë që kjo lloj amnistie e krimit në kohën për deri sa ndodh krimi atëherë kjo nuk është amnisti por stimulim për krimin e dyta Amnistia pa gjyq, sikur pretendohet të bënte këtu, është I barabartë pothuajse edhe me dënimin pa gjyq, dhe në këtë rast falja e krimit e dëmton viktimën. Nikosisht, amnistia nga djegja penale është drejt për drejt heqje dorë nga drejtësia. Dhe kur nuk do duhet që ne të heqim dorë paraprakisht nga drejtësia për të bërë amnisti, sepse nuk ka amnisti pa drejtësi. Amnistia do duhet ta pasonte drejtësinë nëse ka ndodhur ndonjëherë në këtë vend. Mendoj që është bërë një tendencë për manipulimin e fatit të njerëzve të cilët sot janë të dënuar, të cilët tash për këto momente po na dëgjojnë nga greva atyre që janë në burgun e Dubravës, mendoj që nuk duhet spaku të manipulojnë as me ndjenjen edhe as me fatin e tyre, për shkak se atyre është thënë që ju do të përfitoni nga kjo amnisti, edhe nuk besoj që në ndonjërin ndër ata të cilët rrjedhimisht u takon drejtësia, u takon edhe amnistia, dhe në shkallën e çfarë aty të takon, nuk duhet që këtë drejtësi ne të afrojmë atyre me logjikën e katapultimit tek votimit këtij ligji përmes fatit të tyre. Pra, edhe ata nuk duhet të pranojnë që të barazoheshin me krimin dhe nikosisht as të faleshin në këtë rast nga qeveria barabare me kriminalet. Amnistia atyre I takon, por jo duke qenë çmim edhe falja për krimin që ndodh në Kosovë. Kosova rrjedhimisht ka nevojë për ligjin për amnisti, për një ligj shumë të mirëfillt, por nuk ka nevojë që të heqë dorë nga drejtësia sepse nuk do duhet të zëvendësohet e drejta për amnisti me heqje dorë nga drejtësia respektivisht me padrejtësi. Në këto momente kur ne po flasim, nëse do të ishte sigurt që ky ligj do të kalonte, atëherë rrjedhimisht edhe Kosova është për momentin zonë lirë e krimit, për shkak se cili do të mund të kryente një krim sot, duke ditur që nesër do të amnistohej. Mbyllja e gjykatave dhe e burgjeve, si pas kësa logike, do të ishte rrjedh logike pas aprovimit të këti ligji për amnisti, për shkak se një resht kaq I madhë I faljes së krimit, është thjesht tendencë për ta reformatizuar gjithë atë çfarë po ndonë Kosovë për të këthyre në piken në zero dhe rrjedhimisht nuk është ndim për drejtsin. Shqiptarët dhe gjitha nacionalitetet janë Kosovë në këtë rast kanë nevojë për drejtësi, por kjo nuk është drejtësi për shkak se me një falje të krimit, vetëm sa po simulohet krimit, pandaj ne e kundështojmë këtë heqje dorë nga drejtësia dhe rrjedhimisht kërkojmë drejtësi gjë që nuk e shohim në ligjin për amnisti që ka ofruar qeveria Kosovës sot për miratim.